në përgjithësi, po. Pra, që të qëndrojmë në fokus, do me thënë, se Gjokutaj po plas, si me thënë, ka një dram të madhe, gati-gati nuk po e kupton nga pikpamja Manjani, flet për një situatë të të mershme, që mund të futesh në burg, të mos kesh prova, të mos i gjesh, mos t'i japin, ndërkohë që e ketë mos t'i japin vendimin. Vendimin. Po. Ka një shqetësim shumë të madhë për mënyrën se si shërbehet, në thonjë za, po këshu është terminologjia, po, drejtësi në Shqipëri. Pra në një kuptim, që t'ish, pra ajo që do doja për te juriste, në rastin konkret pjesë e familjes, nga pikpamja procedurale dhe administrimit të provës, çështja e ashtu quajtur me Zotin Berisha, për momentin është një çështje që nuk qëndron. Dua t'ju tregoj një koleg, kur e kemi folur mundësinë e intervistës, më ka dërguar një fotografim, unë nuk e di nëse është edhe një dokument i zyrtar të prokurorisë, për mua nuk ka rëndësi fare, mund mos jetë, e them absolutisht hapur që nuk jam në gjendje të kuptoj, kështu që nuk ka nevojë të na thoni është se është nga këto historitë, por dua të marr shkas nga kjo në parim si një rast study case në raport me formulimin që mund të bëhet nga pikpamja e drejtësisë në këtë vend. Dhe në këtë kuadratin e shënuar me lapsin e kuq, ka një më bën përshtypje një terminologji, nga ku do që të ketë ardhur. Thuhet, në ndërthurje të gjithë analizës, dhe këtu bëhet fjalë për çështjen Maltezi, konkludohet se roli i shtetasit Jamarbër Maltezi, roli, ka qëndruar i fshehur në marrëdhëniet me institucionet shtetërore. Nga pikpamja e Shqipes tani, mund të jetë një pretendim teknik për të vendosur fatin e një njeriu që qëndrimi i roli i tij të ketë qëndruar i fshehur në marrëdhëniet me institucionet shtetërore. Si e kupton ti? Tani, kjo unë mendoj që duhet të ketë qenë është marrë me copy paste nga vendimi i parë kur nga vendimi i parë. Okay. Dhe jo, por duhet të jetë dokumenti i raportimeve që bëhen dy mujore. Ndoshta ka qenë para dy muajsh ose ky i fundit, okay. Nuk kujtohet mirë. Ajo që është më anormale në këtë, po të tilla ka plot, është fakti që këta i referohen një kohë ku Jamarbër Maltezi e para e ka pasur ndoshta, tani nuk më kujtohet se si është paragrafi më lart. Jo, doja të qëndroj, doja të qëndroj tek formulimi se ka shumë rëndësi për të kuptuar. Sa absurde është. Një kohë kur Jamarbër Maltezi ndoshta e ka pasur gjallë gjyshëm, pra nuk ka qenë trashëgimtar, trashëgimtar quhesh atëherë kur dikush vdes dhe të lëpronën trashëgim. Dhe s'kishte arsye pse të kishte prokur në një rast të tillë. E ka pasur Daja, e ka pasur kushuriri i parë që ka qenë pronar me më shumë pjesë se ai. Po edhe kur vdi gjyshja dhe u shpërnda trashëgimia, përsëri prokurën e kanë pasur njerëz të ndryshëm të fisit. Dhe çfarë do të thotë kjo që fakti që nuk ka marr prokur do të thotë që kam qenë i fshehur, kam pasur qëllim të qëndroj i fshehur, është kaq absurde sa ç'duket, po të tilla ka plot. Do me thënë, të gjitha vendimet janë të mbushura me citime që kundërshtojnë konkluzionet e gjykatës. I citon vetë gjykata dhe pas e thotë bazuar në këto, konkluzioni është të, konkluzioni është komplet... Kam një përshtypje nga pikpamja, unë nuk jam jurist, por fraza në ndërthurje të gjithë analizës, me pyetje cila analizë, kush e ka bërë, ku është bazuar, cilat janë provat, çfarë konkluzioni kanë aktorët kryesorë, çfarë ka thënë gjykata, domethënë çfarë kanë thënë juristët mbrojtës, konkludohet në që kuptim, në çfarë niveli, sa finale, domethënë roli i shtetasit, cili do ik, X ka qëndruar i fshehur në që kuptim. Si mund që ndrosh i fshehur, po i hapur. Në marrëdhënie me në marrëdhënie, çfarë do marrëdhënie? Në çkuptim marrëdhënie. Institucione shtetërore, cilat institucione shtetërore? Si është raporti i fshehtë apo i hapur apo i dallueshëm me institucionet qendrore? Ne si publik s'ka si lidhje. As do të si publik, thën për këdo, thën për, edhe për armikun më të madh të popullit shqiptar. Po të kishte qenë kjo kështu, ti do kishe bërë pyetjen e madhe. Çfarë? Si? I keni dhënë një konkluzion kësaj, si më thënë, pyetja në këtë rast është pse?
Un e kam parë që është përdorur edhe herë tjetër kjo, dhe në fakt ajo që më ka bërë përshtypje në këtë rast është se si e kap syri i një gazetari apo syri i një publiku që është pak më i ftohtë, kur e kam lexuar këtë, më zhdukur nga ato banalitetet më të vogla të absurdeve që ka kjo dosje. Se mua më duken të pakonceptueshme, them, gjithmonë kam thënë një gjë që dikush mund të shkel ligjin duke anuar në një zonë gri, kjo është jeta, ka njerëz, por që dikush të shkel ligjin në mënyrë aktive, duke gënyer, unë këtë se kisha parë kurrë në jetën time. Që të gënjejë prokurori dhe gjyqtarja dhe ta bëjnë atë që është shkruar, se unë e kuptoj edhe kur nuk ka një gjë dhe ata thonë po me interpretim del diçka tjetër. Jo, është shkruar ndryshe dhe ata thonë të kundërtën, ëh, ose fshehin dokumentat për të thënë një gjë. Thonë të kundërtën asaj që kanë thënë vetë, kjo është e pakonceptueshme. Është shumë më e rëndë se sa kjo. Kjo kuptohet është një absurd që e ilustron rastin, po ishte rasti Samir Tahirit. Shkove në parlament për të marrë autorizim dhe parlamenti të dha autorizim për kufizimin e lirisë për dalë nga Shqipëria, për të thuar jashtëti, dhe për detyrimin paraqitje. Për këto dy gjëra, parlamenti të dha autorizim. Dhe në rastin e Berishës tua, që nuk kërkoj autorizim, se nuk duhet marë autorizim në këtë rast. Kur shkove për Samir Tahirin dhe more pikrish këto masa, autorizim për këto masa, dorëzove si prokurori në parlament 1700 faqe prova. Shkom për të kërkuar të njëjtat masa për Sali Berishën, në rastin e arrestit, po do të them për shkak të mos respektimit të atyre masave, dhe çfarë çon? Asnjë provë, zero prova, vetëm dy vendime të gjykatave, të cilat ishin të palishme sepse ishin kundra kushtetutës, e cila thotë në 73 që për çdo kufizim të lirisë personale të deputetit duhet kërkosh autorizimin e kuvendit. Dhe neni 38 thotë që liria e lëvizjes brenda dhe jashtë janë liri personale. Pik, e mbaron historinë. Po, çfarë ndodh? Do të thonë se unë e kuptoj që njerëzit gjithmonë atë që i ndodh dikujt që është figurë kryesore, nuk e asociojnë. Njeriu i thjesht nuk e asocion me veten, ëh, se thotë të tjera halle ka ai një, të tjera halle kam unë jetë, është janë tjetër natyrë problemesh. Por secilit prej njerëzve, kjo palishmëri, si kjo që citoj, dhe ndoshta kjo është arsyeja pse ju bën më shumë përshtypje ky paragraf. Sepse ky paragraf është ai banaliteti që mund të prek çdo njeri. Çdo njeriu mund t'i merret prona për këtë paragraf. Çdo njeriu mund t'i vihet në dyshim titulli i pronësisë për këtë paragraf. Po të them një gjë tjetër që edhe është herë e parë që e them dhe do me thënë, ka qenë nga ato gjërat që tani të çudit asnjë gjë, por është tmerrsisht e papranueshme. Në çështje në fjalë, një nga antarët e ekipit të prokurorisë merr në telefon dikë për ta thirrur në prokurori. Nuk e di për çfarë arsye, personi s'ka qenë i disponueshëm për momentin, dërgohet dikush që ta thrasë etj. Dhe e merr mbrapsh personi. Dhe nga zyra e shtetit i adresohen këto fjalë. Ti, kur ti bie unë telefonit, e kap telefonin, për ndryshe unë vi aty ku je, të marrë për flokësh dhe të tërheqë zvarr dhe të sjell këtu. Këtë e thoshte një prokuror i shtetit shqiptar, ku t'ja thoshte një vajzë 25 vjeçare, 26 vjeçare, sa është ajo. A e konceptoni dot? A ka ndodhur ndryshe në kohën e diktaturës me hetuesin? Si, kush qën ka ky burr që mund të tërheqë zvarr prej flokësh një grua, një vajzë, për ta sjellë nga zyra e saj ku është rrugëve të Tiranës, zvarr prej flokësh për ta çuar te spaku. Këtë bën spaku. Dhe këto firmos Altin Dumani, që i merret fryma dhe me shumë të drejtë i merret fryma kur përmendet Sali Berisha në atë, i merret fryma sepse e di krimet që ka konsumuar. Të mbash dikë në palishmërisht në burg, pavarësisht se është arrest shtëpie, është vepër penale. E ka shumë të qartë ai këtë. E di shumë mirë pse e ka kryer këtë gjë.